Ndërkohë që në pjesën veriore të vendit, u dëshmua që de facto dhe de jure ne nuk kemi arritur që të komunikojmë, që ta bind Beogradin, ta bind apo ta kurzoj, apo ta detyroj, që të heqë dorë nga përpjekja e vazhdueshme për të kontroluar sërbët e Kosovës. Fatkeqësisht, draft asociacioni dhe marveshja e Ohrit e te kalon shumë. Ishte dështim i shumë anshëm, realisht. Dështim sepse u pa që institucionet e Republikës Kosovës nuk i kishin puqin t'i hapin as vend votimet në vendet e paracaktuara dhe vend votimet u hapën në kontenjer. Dështim edhe për bashkësinë ndërkombëtare, që nuk arriti që ta bindë Serbinë, që të tërhiqet nga presioni i madh që ushtrohet tek lista serbe. Pra, nuk besoj që dikush ka dalë fitus nga situata e re e provuar në veri të vendit, atje do të kemi një status quo të re. Jo e dini që legaliteti... Se ta qëve status quo, kur kryetarët janë zyre, dhe ambasada amerikane madje u ava atë legitimitet. E kam legalitet. Legaliteti dhe legitimiteti dalojnë në substancë. Mirë po, ne është evidente që kemi nevoj për te dialogut formal të cilin institucionet e Republikës së Kosovës e bajnë, e organizojnë për mes BE-së në Bruxelles, ne duhet të kemi një, të mundohemi së paku, të kemi një debat të hapur edhe me qytetarët sërbë të Republikës së Kosovës. Ne kemi pas një sukses të pjesëshëm, do thoja, në integrimin e komunitetit sërbë, sepse në Graçanice, në Ranjaluke, në komunat tjera, në Shtërpës, me gjithat, institucionet e Republikës së Kosovës funksionojnë më normalisht, në ndërkohë që... Funksionojnë edhe paralel. Në fix, mirë po, së paku i kemi edhe institucionet dhe adresën tonë zyrtare, institucionale, kushtetuese, në ndërkohë që në pjesën veriore të vendit, u dëshmua që de facto dhe de jure ne nuk kemi arritur që të komunikojmë base, sigurisht, edhe për shkak të presionit të madhë, sistematik, se nuk është i sodit, sistematik që Beogradi ushtron atje, dua të kujtoj këtu që ka pas momente për gjatë dekadës së fundit, kur janë sulmuar edhe fizikisht pjestarët e forcës së sigurisë Kosovës, pjestarët e policisë Kosovës, pra kjo ka ndodhur në mënyrë sistematike dhe fatkeqësisht bashkësia ndërkombëtare nuk ka arritur që ta bind Beogradin, ta bind apo ta kurzoj, apo ta detyroj, që të heqë dorë nga përpjekja e vazhdueshme për të kontroluar sërbët e Kosovës. Azan Shtaku, dhe t'ju pyes pak për çështjen e asociacionit para se dalim pra tek raportit e parlamentit amerikan që doli sot. Dhe t'ju pyes, a besoni se do të shkoj, le të themi, në këmbim të antarësimit në Këshillin e Evropës, çështja e asociacionit do të përparoj në drejtim të gjykatës kushtetuese? Nuk do duhet të ishte kusht themelimi i asociacionit. E kuptoj kërkesën për vendimin e gjykatës kushtetuese lidhur me pronat e manastirit të Deçanit, sepse ajo ka të bëj me rend dhe legjë, me zbatimin e vendimeve të gjyqësorit, mirë po çështja e asociacionit është para së gjithash çështje politike. Dhe nuk kemi dëgjuar nga kryeministri, unë ende nuk kam dëgjuar që kryeministri ta ketë pranuar asociacionin në tërë këtë betej politike për balljen më të rënd dhe më të vështir, kryeministri Kurti do ta ketë me vetë vetën dhe me arkivën e pafundme të lajmeve që ai vetë e ka prodhuar në kundërshtim të asociacionit dhe në përbaltje të secilit që ka qeni përfshirë në procesin e dialogut Kosovë-Sërbi. Politika duhet të ketë edhe një dozë etike. Pa etik... Dhe thoni se s'ka etik?
Po do shohim si do të veproj kryeministri Kurti, e para që do duhet... Po, këtë që jak një lënë patatën e nëzit, jo, zënë Shtaku, e kam fjallën, kur përlem, jo personalisht, por qeverit e kaluar. E kaluar. Pra, a i bët ju ash kesh punë, sa që ta shkës për mund t'i regulloj. Jo, kërë ka bërë shumë keq, sepse fatkeqësisht draft asociacioni dhe marveshja e Ohrit, e te i kalon shumë asociacionin e dakorduar në vitin 2013, ju lutem, a janë tekste të shkruara e zezë në të bardhë. Marveshja e 2013-ës i referohet një asociacionit të ngjashëm me asociacionin aktual të komunave, në ndërko që marveshja e Ohrit, një shtatë, por më pas edhe aneksi, janë një kushtetut e re edhe e veçantë paralele për sërbët e Kosovës. Po, në fund fare, kryeministri ndron qëndrimet shumë shpesh, kjo është konstantja e vetme, mungesa e konsistencës,